Mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe mirë se vini në boom në këtë 29 vjetor. Erdhi viti ri. Erdhi jana, erdhi viti ri. Sa jam i gëzuar. Çka gëzimi. Nuk je gëzuar, a? Ne shqiptarët e rionë, ke vënë re ti që ne kemi fiksim, po fiksim, si e si, do me thënë të shtym në i mua bet, me shty kafe. Gjem në i sebep, po, e sebep. Me i tem. Po. Me shty kafe, me jo, shty takimin. Jo, sa lekje, jo, humba kaq lek, jo... Jo, tani, e di cila është tema aktuale. Kush është tema, po? A, do e bësh vaksinën ti anti-Covid? Unë do e bëj për veta. Po pse do e bësh? Do e bëj se e kam vrarë mendjen, do dal në rinë as kush e sjell dorë parë, do blej me shumicë, do ja shes fisit, do nxjerr një 3-4 falas për veten time, do bëj një krah, një kofsh edhe një në kupton veti. Po pse kështu? Do dash kam qef, ma... kam qef që të sigurohem për vitet e ardhshme, mos më kapi as Covidi, as shejtani, as dreqi, po. Edhe ti që ke si gjithë shqiptarët ti, edhe ti. Normal. Pse jam si gjithë shqiptarët? Po se e di si flasim ne. Po ka ca që s'duan ta bëjnë vaksinë. Jo, ne shqiptarët e di si flasim sikur po na lusin me vaksinë. Aman bëje vaksinën. Aman na këtë vaksinë. Do vi në mos 2021-shin, 2023-shin këtu e ke. Ne jemi vrima e fundit e çfarë është kavalli? Mos u bëj pesimiste se jemi para vitit të ri, optimizëm. Po jo mor zotri, pse flasim sikur e kemi mas dere atë vaksinën. Po pas dere është 2022-shi, pse? Po çfarë? Ok, të shohim ç'a thon qytetarët, do e bësh, a do e bësh ti unë s'u më e bë për vete, bë bë me ardha, do më e bë. Po do ta bëj. Lind pyetja, a do e bësh shqiptarët vaksinën anti-Covid? Të pyesim një herë. A do e bëjnë shqiptarët vaksinën anti-Covid sipas jush? Për Zotin kanë shumë frikë. Derisa kjo është hap botërore, them se do ta bëjnë. Është folur në një mënyrë që skandaloze, nuk di që të temë. Bazi si e kuptoj, unë për vete, familjerisht për më të vjej do të bëj. Ka mundësi që do të bëjnë i pjesë mirë. Unë për vete në time nuk kom për të bëjnë. Po pse jo? Së më shkon menja që do bëjnë diçka. Po ata që kanë menë, duhet të bëjnë, se si gjithë bota. Ta shi neve shqiptarë nëzirim nga në një këshu. Kur mendoni se do të arritu të këne? Shola njënar. Këto kanë thonë njënar, po këto gjithmonë thonë njënare, vinë njënare në tjetëm. Para marshit s'ma ha menja. Valla, ajo është e vështirë. Për mu asë i herë. Nëse i të prom dikujt, ndo shë nga sjellin neve, nuk e di. Kene masit mërej bota komplet, se nga imi të funit. Përpjekje dhe i ka bërë maksimum, kryeministi. Me thënë drejten, përpjekje i ka bërë. As ka përtuar kur, kërë një gjallë bëbaj, ka 30 vjeqë ka përdeku. Nëse do të viju, do të bëni? Pa tjetë të bëjmë, që të bëjmë, e më njëri jam, si gjithë tjetë. A mendoni se të bëjmë shqiptarët vaksinën anti-Covid? Pjesa e me ma dhe jo, se ka dhe propaganda, jo mos e bëni, jo qishja, si, jo tek. Unë për vete do të bëjmë. Për të bëjmë, me kush e shme dëshirë. Unë për shumë, jam e më dyqe, me thënë drejten. E do të bëjmë, zdo e bëjmë, jam e më dyqe, për vete time. Them që duhet të bëjmë, unë për vete jo. Nuk ka rëndësi shumica apo pakica, gjithmonë pakica fiton. A mendoni se do ta bëjnë shqiptarët vaksinën anti-Covid? Do të bëjmë pa tjetër. Shqy si doli vaksina. Sepse vaksinën për e pravojnë kokat më loja, Clintoni, Obama. Por vete nuk e bëjmë. Po pse jo? Du. Po së më ka Covid-i. Së u këmë punu me korentin gjithmonë dhe a i ka qënë Covid. Së më ka pas njerë. Mos fusim frëmën e keqe, që ka efektën sol. Por të bëjmë vaksinën gjithë popullë shqiptar e të kenë besim se të kurohemi. A do të bëni ju vaksinën anti-Covid nëse vjen këtu në Shqipëri? Asë njërë në botë. Po pse jo? Po pim tërë ditë në rakije. Rakije Tritol, rakije Kumla. Ishalla vje vaksina, ishalla bërë popële shqiptarë i gëzushëm se kjo i vitë me thonë drejten në e cini jetëm. Edhe qytetarët si në dilemë më duke, në? Do zoti e ka të zhje si dilemë dërsa të vi vaksina, e bëj se bëj, ta jap. E bëj se bëj. E bëj se bëj, e du se duhet. Këto janë punë të zotit. Edhe ajë që punë të zotit nuk janë zonja Spiropali. Nuk është janë, se zotit të të ruaj, ujtë të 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 ruaj. Nëse kishte fjallën zotit Rama. Se a i bëri një udhëtim për në Amerikë për të gjetur vaksinën dhe kur erdi me atletet të reja. A, këto janë punë të zotit Rama, jo punë të zotit Bath. Zotit madh në rujt, po. A të kemi baban tonë të ashti, a i do në e zgjidit të gjitha gjërat, vaksinën a i do në e sjerë. Po, mirë, si thua si kur të ke cilë njëherë të sjerë, i dashur zotit kreministar, cilë njëherë vaksinën e gripit thjesht, se s'ka ardha koma me sa dim ne. Vaksina gripit, aja si është amë, jo Covid-19, këtë... Se ku e kam dëgjuar unë këtë rudin, këtë që theti tani. Qa?
këtë që sill një herë vaksinën e zakonshme, të gripit zakonshëm. Pse? Duket se e ka thënë. Kush e ka thënë? Dashuria jote politikës. Ama në zot, atë të keqen e vrimave në faqe. Mund të themi se e kemi ndorë auto vaksinën. Lajmëroi se po shkonte në New York të sillte vaksinën. Kot mërzi tash për një vaksinë. Dhe solli vetëm një foto në muze me një drejtues kompanie. Kjo është kryesoria. Dhe pastaj fotot shumëta në dyqanet luksoze të New Yorkut. Do të thuash se ende s'ke bërgje me autovaksinën time. Ore, këta s'kan marrë akoma vaksinën për gripin, akoma s'kan siguruar vaksinën për gripin. Do me thënë ende nuk kemi gjenë vijë. Than do marrin 200.000 doza dhe pasi u administrua një numër shumë i vogël, mbaruan vaksinën për gripin. Pa e drejtë fatim ku ishte, po kishte kapur edhe mua lapsi. Shkonin njerëzit nëpër klinika për të marrë vaksinën për gripin, e cila duhet ishte falas, dhe nuk e gjenin. Po këtë punë kështu e ka. Ndërkohë që vendet në rajon po sigurojnë vaksinën anti-Covid, këta nuk siguruan vaksinën për gripin. Hajde ki besim pastaj. Kjo negociat duhet kishte nisur prej muash, siç e ka nisur vendet e rajonit. Dhe prandaj Shqipëria ka mbetur mbisht. Nuk dësh i fatit na ndihmoj. Sepse edhe për këtë çështje shumë të rëndësishme, siç ju thash, kjo nuk ka sjell as vaksinat kundër gripit normal, jo më vaksinat kundër Covidit. E kuptoshme. Thelbi i kësaj, zoti Peka, është që si në çdo fushë tjetër, edhe në fushën e menaxhimit të Covidit, Edi Rama është një dështim i pakrahasueshëm me asnjë kryeministër tjetër të rajonit. Nuk po shkoj më larg. Gjitha shtigjet janë zënë. Zoti Basha tha që Zoti Rama, si në çdo fushë tjetër, edhe në menaxhimin e COVID-19 të pandemisë, ka dështuar. Aman za gjatë të kam. Gjer jon tani, kush është konkurenti më i forti joni në për media për momentin? Ne kemi për detyrë me dalë në ekran, edhe çoku unë se them nuk rrim shumë. Po ta them unë me emër, ti doja ndryshosh emrin direkt. Më mirë thirre si që thret ti gjithmonë. Zoti Fatbart Quqi, ngeli ekranin. Zoti Quqi, ta shohim pak që na them brëmti në. Respekte. Respekte. Kam ardhur në zyrat e kompanisë Salat për të aplikuar për dokumentin e identitetit. Shumë mirë. Si një nga shtetasit cilve i ka skaduar dokumenti i identitetit. Po fillojmë pak procedurat. Përfitoj nga rasti për të bërë thirrje për gjithë shqiptarët të cilve i ka skaduar dokumenti i identitetit të shpëtojnë për të bërë dokumentin e ri. Hajde se derën të hapë, hajde vërat. Duhet i bëj thirrje shqiptarëve që të aplikojnë për dokumentin e identitetit nëse i ka skaduar. Pas ke dalë bukurosh atë Sa më e kënda? Edhe për faktin se në zgjedhjet e radhës të datës 25 prill, ky dokument do të ketë një rëndësi të posaçme, pasi do jetë i vetmi dokument identifikimi për të identifikuar shtetasit shqiptar. Ik pamera, pamera fare, mos ki pamera, fli gjumë rahat. Rahat. Përfitoj nga rasti që shqiptarët të vinë të aplikojnë ashtu, ha? Pranë zyrave të aleatit, të cilat do të jenë të hapura dhe të shtunave, pra jo vetëm ditë e javë, po do t'i keni të hapura dhe të shtunave deri në datën 25 prill. Shqiu që ke punë. Hajdeni, aplikoni, shikoni, verifikoni nëse karta apo dokumenti juaj identitetit ka skaduar. Oho, më të gjoni. Hajde fol, ha. Për datën 25 prill ku dokumenti identitetit do të jetë dokumenti i vetëm me cilën ju do të votoni. Ua. Faleminderit, nxitoni. E dëgjove çfarë tha zoti Çuçi? Po dëgjova. Në qoftë se nuk keni një ID të vlefshme, kartë identiteti, nuk mund të merrni shumë shërbime që ofron i Albania. Por ju duhet edhe për zgjedhjet, tha. Po ti e ke marrë, do vesh në zgjedhjen. Jo, mua më ka skaduar karta e bankës. Jo ID-s. Jo ID-na ka prekur. Aty e ke mendin të kartë e bankës. Të ajo e bankës, E di, e di. Aja, se kam vëndë në kurë As pashaport s'kem duke, farë. As pashaport nuk e. Ua, kam pashaport, unë për t'i kja shtetit. Vetë të mos u hapshin rrugët, vetë të mos u hapshin, se do ikim kuj shtinë. Në anje kozmike, Qa do shofim ta njerë, jonë? Mos do shofim gjë e di veti. Partnerin tonë.
Edi veti. Media partner. A dashin tim, a dashin tim. Media partner na është bërë zoti. Lalieri, te Lalieri, mjeshtri i propagandës. Ai që e kthen ujin në shampanjë, baltën në mjalt, jo mjalt do si do, mjalt gështenje, mjalt tropoje, ai që bën gurin në zyrë xixa. Çani si e vlla? Shohun tim Benin e pas këta ku? Beni. Me një fjallë këtu nuk ka nevoj për prezentim, e? Qi do vim me këmë e bandë për mbarësisht. Nuk për shpunë, e? Për mbarësisht ka po. Të mbarësi o zë nënë të keqen. Perfekt, pas të e fillojnë me qunin aty. Dhe sistemoni vetë pas të hyrë i dalë. E, balë për balë, shumë mirë. Po me prioritet me jere baba pas të e qunin. Kështu e ka jeta. Me radhë, e? Haj. Edhe kryeministri dhe ministri kishin shumë me rakë që para vitit 30 mbarojmë sa më shumë shtëpi që është e mundur. Ashtu, ha? Orifat, si e vlla? Si ke qenë? Gëzojmë që i shohim. Edhe ministri dhe prefekti. Lali, si jeti më? Ço bëhet? Zonjë, si e? Më gëzove. Hajde, bëllë, përdoni për një kafe. Zonjë, kjo është për ty, gëzuar festat. Shpëtum edhe nga çadrat tash, futemi direkt e shtëpia re. Sillni edhe këtu se na unxhe kryetari. Jo, dua të bëj dolli. Tak zoni. Mbarësi. Dhënë zoti jetë dhe shëndet. Nëna të gjithë mirat. Ju paqë. Lumtoja. Me rrofsha bir. Të paqë. Bravo Lali, bravo Lali. Bravo Adash. Me të drejtën, Lalieri e lë gjithro e fiku shpinë. Unë ti shagruja Lalierit, në fund dhe fund mujt dhe i bëja një super logarie dhe i thosha, hajde këtu ti zotri. Pse, pse këshu, pse? Ja sa le kargjon ti në përqoka në gjithë Tiranën. Dhe me thëmë fiku shpinë e vetë, por ndërton shpinë e tjera. Kaq le ti qoka, kaq sel në shpi. A ka mundësi zotri i bëllë me qoka? Ti isha unë, po them, por... Nuk je ti. Nuk jam, ja, nuk jam. Po për ta thasha, fiku shpinë e vetë, do me thëmë hargjon nga shpi e vetë që të bëj shpi të reja, shpi të tjera. Mirë pra. Për njerëzit. Po duke bërë qoka, nuk e di, do me thënë, se di unë s'do i përbaloja dot ato qoka, pra ndaj dhe ndoshta s'jam dot kre bashkjake. A i shumë mirë bën që bën qoka, po të shikoj dhe në që këto rrugët e këto ndryqimet, ku mungojnë. Unë të thëmë të kalojmë tani të kata që në mbështesin në i dashur e rion. Që bëjnë të mundur emisionin bum, dhe ata janë deviral. Lehtëson gjendjen gripale dhe infeksionet virale, përmirëson sistemin imunitar dhe rrit mbrojtjen natyrore të trupit kundër viruseve dhe baktereve, mbron qelizat nga stresi oksidativ, ndihmon në reduktimin e lodhjes dhe dobësisë. Fondi Besa dhe kafe? Veronesi. Faleminderit, kalojmë në publicitet dhe rikthehemi në bum. Faleminderit, çuna, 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 që ju kemi shumë gjanë. Do kalojmë tani te një tjetër moment, Rion. Jemi në Laknas. Në Laknas, jo në Lakras. Laknas. Laknas, pra, se ne në veri i themi Lakras Lakna dhe ju i thoni Lakra. Por Lakra, Lakna. Ne i themi okay. Më bukur fatikisht se e shqiptojmë ashtu siç është në të vërtetë. E po ti thoni Laknasit Lakras, pra. Okej, okay, nuk ka rëndësi kjo. Në Laknas një thertore është bërë si atraksion turistik. Do me thënë, bashkia i ka dhënë leje për të bërë agroturizm, një që brënda po. Një shoqërie, po, në datën 27.6.2019, një shoqërie për të bërë një agroturizm që brënda ka dhe thertore, pra ka blektori, dhe i ka dhënë gati 12.400 metra? Po, i ka dhënë 12.400 metra tokë për ta shfrytëzuar, por në dokumenta quhet që është thjesht zall. Po. Ndërkohë që ajo tokë në terren është pyll. Megjithatë, Rion, të shohim çfarë ka parë kamera e bum me sytë e saj. Vendi ku ndodhem është pylli i Laknasit. Si që shihni mjaft qartë, ky vend është pyll, por vetëm në letrat e bashkisë së Kamzës, kjo zonë rezulton të jetë zallishte. Këtu duan që të na presin pyllin dhe të bëjnë dy thertore. Në një kohë që këtu në qofse pritet pylli, ka devijime, ari te mase i ndotur,
që urat e Laknas e urat e zizat e Tiranës përplasen të gjitha këtu, mirë që nuk kemi një filtrim uji, po dhe dy thertore këtu janë tepër. Ne e ruajmë këtë si sytë e ballit. Ne duam të marri masa shteti që të mos devijojë lumi, jot na presi dhe pyllin, që është një masakër. Sa viti ka ky pyll? Ky herë që ka lulsu kështu, e kena mjedh vet për 30 vjet. Vetë ka pyll kërkon këtu, vetëm ky ne që e kena mjedh vet, e kena vadit vet që ka lulsu këtu. Me det për këta fëmijë që janë turrit gjithë ilaçe gratë kina. Gjithë ilaçe ne ina. Si ka mundësi të vinë ai këtu? Ta bojnë thertore ku janë thertore të rreth e rreth, o në thertore ka maton. Këtë Tirana, shkarkimet e Tiranës, sa janë 1,5 milion banorë atje, vinë shkarkimet të ujrat zeza këtë si përfaqe. Mirë se nuk i sistemojnë, po edhe dund të nga prishin edhe ambientin farë me nga prej pëllin, për një thertore, bënë resort aji, që resort i bëhë tu ku është era ajri ndotur. Aji prej pëllin për të bëhë këte. Ne po e mbrëm, nuk fitojmë asë gjë, vetëm se ajri. Kjo thërtore që do bëhë tu, do tjetë 1 kilometrë lërgë banorëve, 1 kilometrë lërgë lumit. Aji do me e bëhë këtu, 30 metra, 20 metra, thërtoren me shpijet e mata. Ato do vinë të presim fyjet këtu, kër ne e kemi mbrojt, kër ne se kemi prej dhe, i kemi blej dronët sa zban, kemi një zjarën e këto se kemi prej. Ato janë të fort, dhe ne morën, po me të drejt, ne në bënë pa të drejt që gjë. Aj do të morë, aj do të bëje, stanë e dera, stanë e love, lokala, që do bëjaj, do të në e bo bërsh, të shë shë ka zhvjet, aj të vajtë në morën venin tonë. Ja. Thertore ati, thertore në valijës, thertore këtu në të veni jonë. Pa bëhet kjo? Nuk bëhet. Pa drejtësi. E pra, si që pan, banorët ankohen, sepse si pas tyre kanë investuar me vitet të tëra. Drurët pra e kanë bjellë vetë. I kanë bjellë vetë, po. Dhe ndërko, në dokumenta... Do ndërtohet një thertore. Do ndërtohet një thertore dhe ndërko në dokumenta i është zall. Pra kjo tokë ka qenë për një periudhë të gjatë kohe mushkëria e Laknasit. Dhe unë që kujtoja se mushkëria e Laknasit ishi fuksianët. Jo, pa zanë qenë pema. Qa ke? Nuk lejo të qesh. Jo, më lejo të qeshës, po së të shumë u meke. Qeshim dhe qeshim, atje pritet pylli, atje bëhet nami, njështë të ankojnë. Më falj, kjo blektoria që do bëhet, a do ketë kasht, ose bar, a do hanë lopët aty, ose bakti që do jenë? Po edhe banorët janë afër, s'kam pse shkojnë... Shiko, ti e di që populli nuk naqet kurrë. Të ndjekim edhe një tjetër shqetësim të banorëve dhe rikthehemi në studio. Në krahun tim është zonja? 40 atoshi. Sa vite keni që jetoni këtu? Unë kam 4 breza si jetoj këtu. Edhe këtë pyllin e kena mbrojt 4 breza. Këtu tashi do ndërtohen 2 thertore e 2 stalla derash. Unë vetëm 4 metra rrugë kam. Tashi unë jetoj këtu brez mas brezi e fëmit e mi, dvirit, ndërtoj stallat e derve, e qartien ma ata, e thertoret, kur thertoret rrinë bosh, kjesë është e drejtë. Këto i kina mbil vetë për arsye për të mbrojtër në keqet lumit. Për fëmijët e vegjil se njëllëm të i qumë spital. E burin e kam të smur. Ne s'kemi asë dhe loj ambienti i tjetër veç këti këtu jemi, ku jemi. Edhe më qofë se nuk dhe ishte kjo zonë, kjo bimësi për të mbrojtë. Atëre ne këtu imi të marrë punë. Është fakt që në çdo shtëpi, këtu ka moment metafizike, moment metamendore, me smunje bashkëshoqëruese nga më të ndryshmet. Unë jam me 3-4 diagnoza në trup. Fakti janë shurdo edhe dronë që jam në gjep, se kam të paralizume. Shkaku është që është shkaku? Ambienti. Në do t'i ambientit. A i kërkot bëjtë, a i për në shkrim. Për në përjen tonë është shfarose dhe prindaria ti njëri që të bëjtu. Një nga ato të firmës nuk e diko që është përfajsuosa që e kështu që u të vetën aji, me thotë, ti ke kufinit të këtu, thëmë, qësë dhe kalosht të maton, ti ke pun tjera mu. Ndërkohë që unë jam pëti vesh hapit 3 metra së gjatë. Në asë vend botë nuk duhet këtë, nuk duhet këtë kjo këfizim ka që të mërshëm, ka që i pa përshetend, që që kemi në këtu. Pas ankesës banorëve, gazetarja jonë u drejtua së bashku me banorët, një përfaqësi të tyre, drejt bashkisë Kamës, për të parë rishqyrtimin e kësaj leje dhe çfarë ishte mundur të bëhej për ta zgjidhur këtë problem.
Le ta ndjekim. Shpresa e fundit për banorët e Laknasit është anulimi i lejes së ndërtimit nga Bashkia e Kamzës. Doja të ndija dy fjalë rreth kësaj leje ndërtimi që është dhënë në zonën e Laknasit. Me shumë të drejtë, banorët e kësaj zone e ngrenë këtë problem për një investim, për një leje ndërtimi të dhënë klas nga pararësit. Është dhënë si përfaqja për 12.400 metra katror që ishte pronësi të bashkisë, subjektit në fjalë, e dyta ke kjo kontrat edhe në si qiras, po të shumë kujdes me një qira qesharake, 5.000 lek të vjetra në muaj për gjithë të hapsirë, 12.400 metra katror, e dyta a fati kohor që po prapasht rreth 20 vite, dhe si që tash, nga firmos e kontratës në lene ndërtimit, 5 muaj, ku minimumi, vetëm një lejë ndërtimi, do një më pak në sistem se 25 deri në 50 ditë. Në lejen e ndërtimit, kjo hapsirë etiketohet si zallishta. Në fakt, në teren është pyll. Është të vërtet se është pyll, tek mashtrimi i kontratës me faktin, po prapë është prokuroria e cilat që mund të hapi dhe çështje penale, do thojë e vetëm ekonomike. Po e mund tjetë, në leta mund tjetë pyll, edhe ashtu zall. Po du të shumësht dhe faktin si është atje, tereni. Çfarë mund të bëni ju si kryetar bashkie, me qënë se u shprehet para prakishe kjo është leja abuzive? Si mund të ndihmoni banorët? E para të studiojë dhe jemi kujdes kontratën, dhe nëse u të shoh pika kontrate, që shka shkele flasë gjithmonë jo administrativo, po ligjore, unë të do të bëj kallëzim. Flasë pararësit tim. Edhe juristi që do jetë prezent atje, do jetë më shumë në krahun e banorëve. Nëse të thirrën në gjykatë, në flasë në gjyqë që të vazhdojnë, do jetë atje prezent, mund të përthënë ato si që është vërteta, si që është realitet. Ska qenë fare nevojshme, fare të mëzdojshme për pas dhe një thertorët 5 apo 6, se në vetëm një, për janë këta 4-5 të tjera. Dhe pas të banë dhe zonët pa banuar, dhe janë shumë faktorët të tjera. Si që në premtua dhe nga Zoti Suli, një jurist i bashkisë e Kamzës do të jetë në gjykatë për të vërtetuar kësaj të fundit, se leja e ndërtimit nuk është dhënë në zall, por në një hapsirë pyjore. Tani, si pas kryetarit të bashkisë Kamzës, si pas kryetarit të bashkisë aktual, vlen të përmendet të Kamzës, Zoti Suli, është në mbështetje të banorëve, të kërkesës banorëve të Laknasit, sepse është dhënë 12.400 metra tokë, që realisht është pyll me 50.000 lek vjetra që ra mujore. Po ta këshin dhënë ty me 50.000 lek të vjetra, që do kështë të bërë? Po të ma këshin dhënë mua, do thosha që banorët lapin kotë, se janë lafazene. Do e kështë bërë fush golfi dhe që rëzua që është kodrë jo, malë atë. Jo, jo, dhe unë blektori do e kështë bërë, pse? Qaka, bakti e bujtësi do e kështë bërë. Pra Rudin, ne mbetemi në pritje të zhvillimeve të fundit, pasi edhe Zoti Suli u shpreh se Bashkia Kamës do tjetë në mbështetje të banorve edhe në seancat e radhës. Okej, ky ishte emisioni Bum edhe për sonte, bashkë do takojmi nesër mbrëma, ju duam. Natën e mirë.